që nga shtatori i këtij viti, komuna e Ferizaj do ta ulë shkallën e tatimit në pronë në masën 10%. Kështu ka thënë sot përfaqësuesve të bizneseve gjatë një takimi drejtoresha e drejtorisë për buxhet dhe financa Sebahat Ajeti Sadiku. Ka shtuar se kjo përbën një zotim të kryetarit të Ferizaj Tagi Maliu, dhe se përfituesit më të mëdhenj nga kjo ulje do të jenë bizneset. Madje ka paralajmëruar dhe lansimin e një fushate e cila në fokus do ta ketë sensibilizimin e opinionit për procedurat e pagesës dhe përfitimet. Ma shqyja pëse i kanë ftuar sot vetëm bizneset, është ajo se bizneset janë ata të cilët kanë prunat e tyre në mitra më të mëdha. Më thënë si përfaqet më të mëdha dhe në një farë njëre janë të ati paguas më të mëdha në si sa personat fizik. Në këtë akem ju kanë ftuar për t'ju njëftuar që nga shtaturi, viti 2018, dhe më thënë që është edhe njëri nga zotimet e kryetarit. Tatimin e prunë do të ketë ulje prej 10%, mirë po kjo pikë duhet të kaloj në përmjet seancës së kuvendit në seancën e shtaturit. Tatimin e prunë do të ketë ulje prej 10%, që do të thotë se edhe juve do t'ju letuhet në një farforme mënyra e pagisës e tatimit në prunë. Normalisht që tatimin e prunë është pagisë obligative ndaj shtetit, ndaj vendit, mirë po këtë takim e kam ftuar sot që të kërkoj nga ju edhe një herë që të interesueni për obligimet tuaja, të sheni mundësit cilat janë për të bërë pagesat e tyre. Po ashtu, ne jemi duke përgatitur një fushat e cila do të lancohet javën tjetër. Do të jetë më tepër fushat sensibilizuese për gjithë qytetarët, si për personat fizik dhe ata juridik. Për mënyrat e pagesës, mundësit e pagesës, përfitimet e juaja nëse paguani pagesën e tatimit në prunë me kohë. Gjithashtu në këtë paraqitje, para kësaj drejtorie Sebahat Ajeti Sadiku, u ka bërë me dije qytetarëve se që nga tetori këtij viti, arketimi i borxheve do të bëhet përmes përmbaruesve privat. Ka paralajmëruar dhe mundësinë që këto borxhe të shlyhen edhe përmes programimit të borxhit. Ka vënë në dukje se vlera e inkasimit të hyrave nga tatimin në pronë gjatë kësaj periudhe ka shënuar shifrën e 1 milion eurove. Nga tetori i këtij viti, domethënë me ligjin e ri të tatimit në pronë, në qovë se obliguesit e tatimit në prunë, tatim paguesit, nuk e paguajnë borxhet e tyre me ku, komunat janë të obliguara që inkasimin e të hyrave të tyre të bëjnë në përmjet përmbaruesve privat. Në këtë njërë që ashtu jemë motive pëse ju kam ftuar sot është që t'ja u bëjmë me dje që t'interesueni me ku për obligime tuaja, në mënyrë që në qovë se nuk bëhet pagisa e menje hershme të pakten, ne kemi mundësin në mënyrë që t'ja uletojmë juve punën ma tepër, kemi ofruar mundësin që pagisa të tatimit të t'i bëjmë edhe me marveshje me këste. Në anën tjetër, përfaqësuesit e bizneseve kanë kërkuar që ndaj kontribuesve të rregull të krijohen edhe lehtësira tjera, kanë përmendur ligjin për faljen e borxheve, i cili i ka vendosur depozitat të pabarabarta me ata që nuk i kanë kryer obligimet. Unë kisha sugjeruar që ndoshta një farë formë njerëzit që paguin më shpesh, më ju bua lecime, jo vetëm 10%, për ndoshtë edhe ma të ikur. Për shkak se unë punis në pjasoj, ka njerëz që gjithë mund kanë pagu dhe tash të atimin, qëshu dasht me ku, ndoshtë edhe, edhe pse është në dy kestën, ndoshtë kanë pagu edhe në kestin e parë më një ranë. E tash, ndodhej, ajo që kanë ndodhej, qeveria pru një vendimin për falen e burgjeve, tash Irake sukur, jo vetëm që nuk u dekorun, apo nuk u ata që kanë pagu regullisht, po faktikisht u demotivun, kurse këta që s'kanë pagu, këtë një jura që u dolen fitus edhe dhurat për qeveris që ka që kënjë atë, kështë që mendoj se përshkak se misi është në qështja tatimin pronë, është qështja në branshme që shkanë drejtë e drejtë për komunën, nështë të ma tepër do të mirët komunën me këto gjëra edhe të bjerë vendime edhe shtoj përket tja adaptoj kushteve të qytetarëve të vetë që shikohë. Në këtë kuptim, drejtoresha Sebahat Ajeti Sadiku ka thënë se tatim pagusit e rregullt nuk kanë obligimet e kamatave, si kurse ata që nuk i kryen ato. Ne i dim që është e hyrë vetanake komunës, po ligjet i bën qeveria. Edhe nuk i bën vetë për se cilat komuna ndoras, do me thënë ligjet bën për gjithë teritorin e Kosovës. Ata të cilat kanë qenë tatim pagues të rregullt, në këtë rast unë, jo, apo të tjerët që kanë qenë tatim pagues të rregullt, nuk janë në një farë formë ndoshta nëse nuk janë dekoruar me ndonjë dekorat ekstra, ata nuk kanë paguar kamatat ndëshkuese, që është prej 10% në momentin që ka lënë data e pagesës fundit. Ndërkaq tatim paguesit që e kanë shfrytzuar faljen e borxheve, që në këtë rast ndoshta edhe kanë përfituar,
Mirë pa ata e kanë paguar edhe kamota, sepse me faljen e borxheve kamota ndëshkuese nuk janë fshi. Që do të thotë se ata e kanë paguar edhe borxhin kryesor edhe kamota ndëshkuese që ndoshta kanë mund të arrijnë në vlerë më të madhe se sa borxhi kryesor. Për me tepër u tha se detyrat nga tatimi në pronë, qytetarëve u kthehen në formë të investimeve kapitale.